Të gjithë janë në pritje për të larguar nga Shqipëria. Kjo radhë gjatë automjetesh u krijua pas ditën e të dielës në pikën kufitare të Kapshticës. Shkaku bë fluks i lartë i personave që kthehen në shtetin fqinj, por edhe vonesat në kontrollet e dokumenteve nga pala greke. Po sot kemi ditën. Po e lam sot, se ne se jemi këpuna. Radha e automjeteve që nisi rreth mesditës shkojnë në mbi 2 kilometra. Po shkosh deri në Kapshticë janë 3-4 kilometra që janë radhë. Ata kur do kalojnë nesër? Mes atyre që pritën me orë të gjata në makina ishin edhe shumë fëmijë. Fëmijët për shembull mërziten, duan të ikin. Po drejt dy ditë në van, kush vjen më për festën në Shqipëri as? Se merr dot mundimin me familje të vish. Pavarësisht fluksit të pritshëm të fillim vitit në palën greke po punohet me sportele të reduktuara, vetëm 3 të tilla. Kur vim për festa, vetëm të mendojmë doganën, si të kalojmë. Kurse në anën shqiptare të doganës janë vënë në funksion 5 sportele. Kjo panoram, me radhe pritje në kufi për sëritje të gjdo janar, për masa për të lehtësuar qarkullimi nuk janë marë. Të dim, viti ri, zanate vjetër, e thonë. Si pas të dhënave, në 24 orët e fundit në këtë pikë kufitare, kanë hyrë rreth 1900 shtetas dhe kanë dalë afro 5500 të tjerë.